andaj politika për adresime dhe zbutin e pasore al afat mesme dhe afat qata nga COVID-19. Por dhe do të ftoj, në takime, 4 ministrat e fundit të shëndetësis, Profesor Dr. Ferita Boni, Dr. Imet Rahmani, Zotë Uran Gjismali dhe Dr. Arden Vitia për të kontribuar se bashkë në përvojnë e tyre në menaxhimin e pandemisë COVID-19. Në vitet që të vijnë dhe të ndërmarrin edhe veprime tjera në funksion të menaxhimit, sa me korrekte situatës COVID-19, duke njohur tash rrezikun dhe barën që kjo smundje sjell për popullatën pa dallë. Me vijnë, Profesor Nasir Ramadani, drejtori i Institutit Kombëtar të Shëndetit Publik, do të kumtoj rezultatet të 24 orëve të fundit sa i përket COVID-19, dhe sa Dr. Vardon Krasniqi, drejtor i shërbimit spitalor Kliniku Universitar të Kosovës, do të komunikoj situatën rreth spitaleve të spitalizuarve në qendrën Kliniku Universitar dhe në spitalet e përgjithshme rajonale për COVID-19. Faleminderit. Sekretari i komunës suaj i bëri drejtorisë të institutës në takimin që i kishte pranë me Gjilanit për dy respiratorë dhe nesër do të kemi realizuar dhe nga sot spitali i Gjilanit ka në dispozicion 6 respiratorë për pacientët që kanë të kemi nevojë për trajtim të tyre. Ajo që ti shumë dashur të shohim ne si institutë është një bashkëpunim dhe një bashkëpunim edhe më madh i spitalit të Gjilanit në kujdesin primar shëndetësor në funksion të monitorimit të rregullt dhe të trajtimit të rregullt të pacientëve me COVID, qofshin ata dhe si rreth ambulatorë, për të parandaluar pastaj konfliktimet e mëdha dhe të mund të reaguar me kohë në trajtimin profesional të tyre. Faleminderit. Faleminderit, Leonid, që para
para të mbyllim takim edhe me strukturat e emergjencave civile dhe profesionistë. Që në sot falenderoj të tre autoritetet, ministrin për ndërtim veçantë, për pushtetin se të njëjtë ambulancë moderne që na trajton me emergjencë pacient në shtëpi. Ka ardhur në vizitën e kaluar, sot ka ardhur dy respiratorë si qytetit spitalit për të shëndet me mjete tjera që natyrisht për mes shëtu pozitar në ndërë të kujdesit dhe natyrisht në për nësejrim për koordinim ditur në mostra, mostrem, teste, analiza edhe rezultatet në fond. Të shërë e para ministrit me konfirmu se të kemi sharu rezultatet e i KSHP-s nuk kontestohen dhe nuk paras dhe vlerësohen me asnjë organ tjetër. Javëve të fundit kemi testime rapide në për laboratore pa licencume edhe në për institucione tjera që i vendosin pikë pikje rezultatën e institutit kontrashën e rezultatit. Laboratori që testohet, që testohet nga nuk mund të diskutohet dhe nuk mund baraz vlerësohet në asnjë rezultat tjetër sepse pacientët që po dalin pozitiv nga instituti po mundohen me gjithë arsye me teste negative në teste rapide. Me këto rëtona përse të do të konfirmohen e nuk mund të diskutohen dhe nuk mund të vlerësohen ndryshe posa që se një rrisë. Ministra të shëndetësisë publike dhe ministrisë të shëndetësisë të cilat janë transparente dhe asnjëra nuk dallon nga analizat të cilat i bëjnë edhe institutet ndërkombëtare që janë kredibile. Qoftë organizata botërore shëndetësisë, ECDC-a dhe CDC-a. Dhe më thonë, këto janë referencat tona kryesore, andaj ju lutem që keni kujdes, jo pse dëshironi që ketë lajme të këqia, por ju lutem keni kujdes edhe ma ato që i patencaj vetë kryetari i komunës, për prakisht që Kosova në këto ko po përballet edhe nga keqpërdorusit e situatat të tila, kështu që duhet jemi të dëmëndshëm dhe jemi edhe të sinqertë mbi të gjitha edhe transparencë, por jemi të sigurt në informacionet që japin dhe ato që i përpunojmë si statistika. E ka siguru, do më thonë, qeveria nishë në mitese serologike, do më thonë, që ka posë plane dhe cëla komuna ka në të rrugë? Po të këtë arsye ne duhet ju besojmë profesionistëm. Unë ju lutën, ju jeni media, jeni të respektuar, jeni profesionistë. Referojë një profesionistë dhe shëndetësorë, e kemi këtë drejtojnë institutet këntarë shëndetit publik, ju të regonë qka janë testet serologike, cilat janë rapide, cilat janë RT-PCR, cila është të rëndësishme, cila është primare, andaj, dr. Profesor Naser Ramandani më të dhe saj përket Ministrisë të Shëndetësisë, ne jemi në proces dhe kemi ngritë edhe komisionin i cili do të siguroj 7 laborator në qendrat rajonale të shëndetit publik, do të sigurojmë 100.000 teste RT-PCR, të cilat janë të rëndësishme për neve dhe për Institutin Kombëtar të Shëndetit Publik, do të sigurojmë 100.000 teste rapide dhe 30.000 teste serologjike, për të cilat profesori mund të na tregoj rëndësinë e tyre në kohën, do të thonë reale të trajtimit të tyre edhe nevojat që kanë qytetarët e Republikës së Kosovës. Ajo që ka unë do t'ju garantoj ju edhe gjithë qytetarët, nuk do të lejoj keqpërdorime, pavarësisht tendencave edhe interesave të grupeve të caktuara. Mbi këshyrja nga Ministria e Shëndetësisë edhe për institucionet që mundësisht, nëse licencohen, që t'japin këto shërbime, do t'jetë shumë e madhe dhe shumë e kujdesshme, gjithmonë t'jetë në relacion dhe në vijë të njëjtë komunikimit me Institutin Kombëtar të Shëndetit Publik. Faleminderit, do të duke pasur për arsye situatën epidemiologjike të cilën po sa tham edhe ato që ministri informoi, ne kemi sqaruar disa herë çështjen e testeve dhe se ekzistojnë tre lloje të testeve, të cilat lloji i parë, ai më i rëndësishmi që është për diagnostikën e COVID-19 është testi me real-time PCR, i cili është bërë që nga fillimi në Institutin Kombëtar të Shëndetësisë Publike dhe pastaj është rekomanduar Ministria e Shëndetësisë që për çështje të humbtimit serologjik të kompletohen edhe me aparaturë dhe me teste serologjike, të cilat tregojnë praktikisht a është kaluar apo jo smundja në popullat, dhe kjo do të bëhet me një humbtim shkencor i rastit, të cilët do të tregojnë se sa persona dhe sa është mbuluar me imunitet të tufës popullata e Kosovës. Dhe e treta, testet rapide, të cilat bëhen faktikisht për ata njerëz të cilët dëshirojnë të shohin veten në kohë reale në momentin se çfarë imunoglobulina ka, imunoglobulina të gjithë e praktikisht të cilat flasin për infekcion të freskët ose infekcion të kaluar, por që janë teste me një besueshmëri më të vogël se teste serologjike dhe shumë më të vogël se testet në real-time PCR të cilat mbulojnë në 99% të testit. Ato e procedurat të Ministrisë Shëndetësisë dhe pritëm këtë përpunim të cilat. Sa më në zhë? Pritëm i prokurimin e Ministrisë Shëndetësisë.
janë procedura ligjore të cilat ne duhet të respektojmë. Mi të gjitha, unë jam pak më i thirrur se duhet të respektoj sa të tjerë. Faleminderit. Faleminderit.